Atëherë, siç e theksove edhe ti pak më parë, në mesditën e sotme është paraqitur në gjykatën e Rrethit gjyqësor Berat, 39 vjeçari Sabri Lika i akuzuar për përdhunimin e mbesës së tij të mitur 14 vjeçare. Është shoqëruar në mesditën e sotme në masa të repta sigurie nga Komisariati i Policisë Berat, ndërkohë që në sallën e gjyqit prokurori Renato Tosku ka parashtruar para gjyqtarit gjithë po themi ngjarjen sipas deklaratës së 14 vjeçares në momentin që ka bërë denoncimin, ku ka qenë shoqëruar bashkë me të Jemen, ndërkohë që vetë 39 vjeçari nuk ka pranuar në asnjë moment pranimin apo po themi akuzën nga ana e prokurorisë, ndërkohë që ai vetë ka pohuar faktin që gjithçka ka qenë stisur për shkak se ata prej një kohe të gjatë kanë probleme, ai së bashku me kunatën e tij për shkak se vetë i vllai i 39 vjeçari dhe babai të mitrës ndodhet prej shumë vitesh në emigrim në Greqi dhe ai së bashku me kunatën e tij kanë pasur mosmarrveshje për sa i përket pronësisë të banesës. Pretendimet e 39 vjeçarit janë që kunata e tij e ka stisur të gjithë ngjarjen për të përfituar banesën, çka ai pretendon vetë që ka qenë vetë ai ka ndërtuar atë banesë me lekët e tij që ka punuar në Greqi. Gjithçka ka ndodhur mesditën e sotme, ndërkohë që pasi dëgjoj si versionin e prokurorit ashtu edhe deklaratën e avokatit të 39 vjeçarit, gjyqtari e ka njohur si të lishëm arrestimin e tij dhe ka dhënë masën e arrestit me burg për 39 vjeçarin, i cili ende pritet, nuk kemi marrë një përgjigje ose më saktë nuk ka dalë ende përgjigja e analizave që ju bën 14 vjeçares për sa i përket analizave që u morën asaj gjatë momentit kur ndodhi dhe denoncimi, ndërkohë që pritet në seancën e radhës që të merret edhe masa apo të dalin dhe përgjigjet konkrete të analizës nëse ka qenë vetë 39 vjeçari ai që ka abuzuar me mbesën e tij për shkak se vetë analizë nga kontrolli i bërë të mitrës rezultonte që ajo rezultonte që kishte kryer marrëdhënie, por ende nuk dihet nëse ka qenë xhaxhai i saj, 39 vjeçari, i cili ka abuzuar me të, apo ka qenë marrëdhënie që nuk ka qenë i përfshirë 39 vjeçari. Qartë, Grisel, a ke mundur të komunikosh me njerëz të njohur apo familjar të cilët janë shprehur mbi këtë ngjarje? Jo, Ilir, fatkeqësisht familja po e mban të izoluar dhe askush në rrethin e afërm të familjes nuk dëshiron të prenoncohet për mediat. Unë vetë kam tentuar të komunikoj me familjen, por ata po shmangin pothuajse mediat ku duke mos dashur të bëjnë asnjë gjë publike rreth kësaj ngjarje. Qartë. Faleminderit Grisel, të uroj punë